qoftë lëvduar Jezu Krishti. Të dashur dëgjues, mirë mëngjesi kudo që jeni dhe ju përshëndesim e juftojmë që të lusim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është e premtë, e kremtja e zemrës së Krishtit. O hy më eja në ndim. O Zot, shpeto të më ndimosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu dashë për gjithmonë e jetës. Amen. Alleluja. Himni. Jezus, krijues butësie dhe shpresë të gëzimit, burim hiri e shije të ëmbël, kënaqësi e zemrës së drejtë. Jezus, shpresë për të penduarit, sa i dhën për ata që lutet, sa i mirë je për kërkuesit, pa çka për të merituarit. Dashuria jote, o Jezus, për të rritje këndshme mendjes, për mbush pamërzi me dëshirë shuan urin. O Jezus, shumë i dashur, shpresë e shpirtit lakmues, të kërkojnë lotët e ndershëm, ty klithma mendjes brendshme. Qëndro me ne, o Zot, qëndro me drit, zbote errin e natës me ëmbëlsi mbushe botën e re. Jezus, shpirt gjërësia e përme, kënaqësia ma dhe zemrës, mirësia pa kapshme në lidhë dashuria jote. Kresht lule e nënës virgjër, dashuria jo në ëmbël, lavdi ty e pakufishme, të qoftë në mbretri fatlume. Amen. Antifona e parë, para turmës shpalte, kush ka etje letë vite kun dhe letë pi. Psalmi 63, shpirti etëshëm për hyin. O hy, hy jem jeti, qysh në agem të kërkoj, ka etje për ty shpirtim, ty të dëshiron mishim, si toka e shkret e that pa uj. Kështu erdha në shejtrarën tënde, për të parë fuqin tënde e lavdin tënde, sepse më e mira është dëshuria jote se jeta, buzët e mia do të lavdërojnë. Kështu do të të bekoj në jetën time, e në emrin tënd do t'i lartësoj duart e mia. Do të ngihem si në gosti të shkëlqyeshme, me buz të hareshme do të të lavdëroj goja ime. Ty do të kujtoj edhe në shtratin tim, në përgjim natën do të mendoj për ty, sepse ti e bërë ndima ime, prandaj do të bërras në njëjën e krave të tu. Shpirti im unë bështet në ty, e djathta jote më merë për dore. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Para turmës shpalte, kush ka etje, letë vite kun dhe letë pi. Antifona e dytë, e janit e kun, o ju që jeni të lodhër dhe të shtypur, dhe unë do t'ju ja pushim. Kënga nga libri Danielit Profet, kapitulli 3, rreshtat 57 deri 88. Gjdo krijes le ta lavdëroj Zotin. Lavdëroni hyjën ton, të gjithë shërbëtorët e ti, thot zbulesa kapitulli 19:5. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit Zotin, lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj, bekojeni engjët e Zotit Zotin, bekojeni o qiej Zotin. Ujra që jeni për mbi qiell, bekojeni Zotin, të gjitha ju o fuqi bekojeni Zotin, djelën bekojeni Zotin, yjet e qiellit bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa bekojeni Zotin, të gjitha ju o erëra bekojeni Zotin, zjarr e nxehtësi bekojeni Zotin, acar e vap bekojeni Zotin.
Ve se brym bekojen i Zotin, akull e cegëm bekojen i Zotin, breshra e borëra bekojen i Zotin, net e dit bekojen i Zotin. Drit e rësir bekojen i Zotin, vetëtima e re bekojen i Zotin, toka e bekovt Zotin, lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojeni o male kodra Zotin, bekojeni Zotin të gjitha bimësit e tokës. Dete e lumenj, bekojeni Zotin, bekojeni burime Zotin. Përbindësh e gjithë shka leviz në ujra, bekojeni Zotin. Të gjithë shpendët e qjelit, bekojeni Zotin. Kafshët e egra e shtëpiake, bekojeni Zotin. Bit e njeriut, bekojeni Zotin. Bekoje o Izrael Zotin, lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Priftërinjt e Zotit, bekojeni Zotin. Shërbëtorët e Zotit, bekojeni Zotin. Shpirtra e frymtë të drejtve, bekojeni Zotin. Shenjtër e të përvujt në zemër, bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael, bekojeni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Të bekojmë atin e birin e shpirtin shenjt, ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar jeti o Zot në kupën qelore, i lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. E jani tekun, o ju që jeni të lodhur dhe të shtypur, dhe unë do t'ju japë pushim. Antifona e tretë. O birë, ma jep zemrën tënde, sytë tu leti ndjekin udhët e mia. Psalmi 149, festa e miqve të Zotit. Bitë e kishës, bitë e popullit të ri, letë galdojnë në mbretin e tyre që është Krishti. Patë thënë e siho. Këndoni Zotit një këngë të re. Këndoni lavdi në mbledhin e shenjtërve. Leti gëzohet Izraeli krijuesi të vet, bitë e Sionit t'i brohorasin mbretit të vet. Leta lavdërojnë emrin e ti në vale, leti bije në nderë të ti tupanit e kitarës, sepse Zoti kënaqet në popullin e vet, të përvujtët i nderon me shëlbim. Leta galdojnë të drejtët në lumturi, letë të brohorasin nga shtrojat e veta, e paqin lavdin e Zotit në goj, e shpatën dy tekshe në dorë. Për të marrë shpagim bi pagan, për të dhënë popujve ndëshkim, për të lidhur mbretrit e tyre në pranga, princat e tyre në zinxhir të hegërt. Për ta zbatuar mbi ta dënimin ka herë të shkruar, ky është nderë për të gjithë besnikët e ti. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. O bir, ma jep zemrën tënde, sytë tu leti ndjekin udhët e mia. Lexim i shkurtër nga Jeremia profet, kapitulli 31-33. Ja beslidhja që unë do t'a lidh pas këtyre ditve me shtëpinë e Izraelit, është fjara Zotit. Në shpirtin e tyre do t'a fus ligjin tim, do t'a shkruaj në zemrën e tyre. Atëherë do të jem hyj i tyre, e ata do të jenë populli im. Përgjigja e shkurtër. Merëni barën time, mësoni nga unë. Merëni barën time, mësoni nga unë. Unë jam zemërbut dhe i përvujt. Mësoni nga unë. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Merëni barën time, mësoni nga unë. Kënga ungjillore Benediktus. Antifona. Në mirësinë e ti të mëshirshme, hyj erdhi për ta vizituar dhe shëlbuar popullin e vet. Aleluja.
Kënga e Zakaris, sipas Lukës Ungjëlltar, kapitulli I parë, rreshta 68 deri 79, Mesia dhe paralajmëruesi I tij. Qof bekuar Zoti hyji I Izraelit, që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin ton në shtëpinë e Davidit, shërbëtarit të vet. Sikurse premtoi ka herë me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtoi prej armiqve tan dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëj mirësinë që ua premtoi etërve tan e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimi që bëri në të mirën e Abrahamit atit ton, se do t'na bëj të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të çliruar nga duart e armikut, në shenjë të ri e drejtësi para ti për çdo ditë të jetës sonë. E ti, o djalosh, do të quhesh profet I të tejet lartit, sepse do të shkosh për para Zotit për t'ja përgaditur udhët, për t'a vënë në dijeni popullin e ti, se hyi do t'a shëlboj duke e falur mëkatet e tia. Në saje të zemrës së dashur të hyi ton, që do t'na dërgoj në pasi prej qelit djelin, për të shëndritur ata që gjenden në ersir dhe në hijen e vdekjes, për t'i drejtuar hapa tan në udhën e paqes. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. Në mirësin e ti të mëshirshme, hyi erdhi për ta vizituar dhe shëlbuar popullin e vet. Aleluja. Lutjet e besimtarve. Ti lutemi Krishtit, I cili është zemër butë dhe I përvuajtur, dhe ta therrasim. Na e trego, o Zot, mëshirën tënde. Jezus, në ty qëndron plotësia hyjnore. Bëj që të marrim pjesë në jetën tënde të amshuar. Na e trego, o Zot, mëshirën tënde. Jezus, në ty është visari I urtis dhe I dituris. Në kishën tënde zbuloje pasurinë e dijes së atit. Na e trego, o Zot, mëshirën tënde. Jezus, ti je I dashur I atit dhe gëzimi I tij. Bëj që ta dëgjojmë fjalën tënde dhe ta dëshmojmë me besnikëri. Na e trego, o Zot, mëshirën tënde. Jezus, prej plotësisë së atë të gjithë ne pranuam hir mbi hir. Në ngushlo me hirin dhe të vërtetën e atit. Na e trego, o Zot, mëshirën tënde. Jezus, burim jete dhe shitrie. Na bëj të shenjt dhe të panjoll në dashuri. Na e trego, o Zot, mëshirën tënde. Ati ynë që je në qiell, u shetroft e mryt, ardhë mbretëria jote, u bë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na I fal fajet tona, si I falim ne fajtorët tanë, mos na lër të bijem në tundim, por na liro nga I keqi. Amen. Të lutemi. O hy I gjithë pushtetshëm, po e nderojmë me gëzim zemrën e birit tënd të dashur dhe po përkujtojmë mrekullitë e dashurisë së tij ndaj nesh. Bëj të fitojmë prej këtij burimi të pashtershëm begatinë e hireve të tua, në për Zotin ton Jezu Krishtin, birin tënd, që me ty jeton e mbretron në bashkim me Shpirtin Shenjt hyj për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin. Të dashur dëgjues, patët mundësi që së bashku të lusim lutjen e mëngjesit. Sot kisha shejte kremton zemrën e shejte Jezu Krishtit. E ne juftojmë që të vazhdoni të qëndroni me programet tona të radhës të Radio Marisë së Kosovës, një zë I krishtër në shtëpinë tënde. Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë e jetës.